njerëz të suksesshëm e kanë kuptuar kon si begatin më të madhe dhe kështu e kanë çmuar. Dhe nuk kanë lejuar që, domethënë, koha realisht të humbet për gjëra të pavlera, për gjëra të parancishme. Nga se kjo është begati e madhe, nuk lejohet me humbur për këto puna. Allahu xhallahu ala për treguar se koha sa është më rëndësi është betuar në kohë. Dhe Allahu kur betohet ndëç tregon rëndësinë e asaj që betohet te wal asr, pashakohen ato. Dhe Allahu xhallahu ala sa Kur'an betohet në ditën dhe natën që janë pjesë përbërëse e kësoj kohë, nata dhe përbëjnë kohën. Pse Allah betohet në ditën dhe natën? Për treguar për vlerën e ditës dhe natës. Pastaj Allah thotë dhe shpeshherë për shkak e përdor ndryshimin e natës dhe ditës si argument i ekzistimit të Allahut. Aq është begati e madhe. Është tregues i ekzistimit të Allahut xhallahu ala, është argument se Allahu ekziston koha. Prandaj koha është e rëndësishme, është me vlerë apo. Dhe shumë dietar kanë thonë nuk duam me për me emra se nuk duja t'ja atribuoj këthën e njerit për tyne. Po të shumë t'janë që kanë thonë, të shumë t'janë të atil që kanë thonë, janë përcil nga ta thënje të cilat, dëmonë, e dëshmojnë këtë që përmënë, se kua për ta është me erën të shumë, me e që mora, kuën e ka më të shajtën, e ka më të shajtën, du të këtë kuën me erujtë, për dyshe, pa ku, është nuk jam askushi dhe nuk fitoj asgjë. Ata kanë që njerëz, ata kanë pas angazhime të caktuara, pa dyshim, dhe kanë pas sfidat e veta në këtë drejtim. Sepse ndonjëherë kështu arsyetohen, po ne nuk kemi kohë, ata kanë pasur kohë të arrijnë këtë që kanë arritur. Jo, nuk është e vërtetë. Nuk është e vërtetë. Ne domthon shohim se ata jo rolli kanë pas sfida të tilla që ne nuk i kemi ata. Nuk i kemi ato tërë që ata i kanë pas, nuk i kemi ato probleme që ata i kanë pas. Atëra nëse ky standard përdoret, atëra tërprohemi edhe më tepër. Nga se nësa i me këto probleme e ka dalë, e ti ku i e të rrëmë. Dhe i asë njerë, këto është probleme. Kër ne fillojmë që realisht të arsutojmë vetë vetën dhe mos të arsutojmë të tjerët. Në gjithë mund dikush s'ka arsuja, e është dashë me konë kështu. Ose, për shambull, nuk vlerësohet sakrifica e ti. Pse? Po, a i realisht është dashë me konë kështu. Po, e ti pse s'ti zush me konë kështu? E pasë ne fillojmë arsutojmë, po shikone, kom këtë, kom këtë, po edhe i ka pas ma shumë. Andaj, nuk ka arsye në këtë detim, por ka vlerësim. Në të une ka vlerë, në rrështë të une nuk ka vlerë, taj ka pas vlerë. Këtu dalime dhe. Dhe vlerësimi kohës të une është bërë me deklarata dhe është bërë thjesht me fjalë, taj ka pas të reguës, ka pas dëshmitar që të reguën. Një për të une thamë është edhe, domthonë, ngritja e kësaj begatije, në nivelin më të lartë të begative, konzruarit e kësoj begatije kapital. Sa njerës atë e kanë kuën kapital? Pak e kanë kapital, e kanë kuën fitim. Nëse më del ku, nëse fitoj ku, e bëj këtë. Me kapital me investu këtu, jo me nëse më del ku,